Ju përshëndes të nderuar televizionistë, kemi bëritur së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Jemi me edicionin informativ të orës 15, si vijon me titujt kryesor. KLP zgjedh sot kreun e ri të SPAK pas së dëgjesave me tre kandidatët, Adnan Xholi, Altin Dumani dhe Edvin Kondili. Në seancën që vinon pjesë u bë edhe ambasadorja e Shtetit Bashkuar të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, që ka thënë më herët se procesi s'duhet të ndikohet nga ata që kanë interes për të manipuluar hetimet. Sali Berisha e quan luftë Rama Kim procesin e zgjedhjes së kreut të ri të SPAK. Sipas tij, ambasadorja po përpiqet të mbrojë dështimin e reformës në drejtësi, duke mbajtur pengramën me dosje, ndërsa kryeministri kërkon të kap SPAK me kandidatin e preferuar Kondilin. Kryebashkiaku Velia i quan të përdorur nga politika 14 familje që po bllokojnë shembin e një pallati të dëmtuar nga tërmeti në Tiranë, ndërsa shumica e banorve kanë ikur në shtëpitë e reja të rindërtuara të 5 maj. Opozita thotë se Velia i do të ndërtojë pallate për ortakët e tij. Report Televizion ka siguruar dëshmitë të arrestuarve për krimin makabër ndaj Mendu Kurtetës, të cilin e dogjën gjallë në malin e Dajtit. Njëri nga vrasësit e dyshuar, Gazmin Gota, tha se urdhrin e dha Marita Karaj, nëna e shokut të tij, pasi pretendonte se i kishte 1 milion lek borx pa shlyer. Nga pikëkalimi merdare, Serbia i dorëzoi sot zyrtarisht KFOR-it kërkesën për dislokimin e trupave serbe në Kosovë, ndërkohë tensionet janë përshkallëzuar pas një tjetër arrestimi të një ish polici serb në Kosovë. Temperaturat e larta deri në 26 gradë Celsius kanë regjistruar ditën e sotme, edhe pse data shënon 16 dhjetor për shërbimin meteorologjik ushtarak, kjo situatë nuk do të zgjas pasi pasdite pritet të nisin reshqjet që do të vijojnë deri ditën e martë. Franca lë pas çdo shqetësi me gripin dhe dyshimet për Covid teksa afron në finale e botërorit kundër Argentinës. Ameriku Latinët pritet të kenë në Doha më shumë tifozë se europianët, ndërsa shpërblimet e FIFA-s do të jenë maramendse. Thank you.